Ponta, shokët e mi, kolegët e mi, me shtu për gjithë s'kom, po i deshta me të faleminderu shumë, se une që tu jëmë maj më shumë, e jëmë faleminderu për ty e personalisht, familjën e ju, për gjithë ta shokët që i kom rritë, Zotet në rrëtë. Në mesin e ju, jëmë shumë i kështë. Zotet në rrëtë. Shëndet e ishtë rrëtë. Shëndet e ishtë shumë. Shëndet në gjithë orë. Edhe po të në hemë. Edhe të rritë nërë aty shumë, si së poharërë në në tjërë, se nuk o kalaj prej prezerenit, sa uve në kibon, deri këtu në kiprun, ka shpenzime edhe uve edhe këtu. Po, më shumë të faleminderoj që ki prit ofër një ore në bara mësur me naimin e kemi falë gjumon. Po. Zotë jo bërë të punë. Po, për zërë të punë. Amen i shala. E të rritë njëra shumë. Po. Edhe juve u përshëndes burë gjithë. Edhe ty pro faleminderit shumë. Pa dalim gjithë u përshëndes. Vëjët njëmë bërës. Oh,
sen bege koka dojna skreta, ne marci lisa od paši. Ah, nam te kapas ya ne bes, mas men ko na na ke da hir ye ye. Ah, ya sa pa sa se fe de be. Ponen shirene